Për plot 60 minuta, qytetarët shkodranë shijuan muzikën e dhuruar nga këngëtari Bujar Qamili, i cili për të qenë pranë tyre në këto ditë të vështira, zgjodhi të këndoj poshtë balkoneve të tyre. Mjeshtri i këngës Bujar Qamili performoi për rreth 60 minuta në qendër të qytetit të Shkodrës për të thyer boshllëkun e këtyre ditëve të vështira për qytetarët, të cilët vijojnë të jenë nën masat e rrepta të vendosura nga autoritetet. Nga balkonet e shtëpive të tyre, shkodranat shijuan performancën dhe duartrokitën vazhdimisht, duke thyer heshtjen e pasdites në qytet. Një situatë e tillë është e pazakonte edhe për këngëtarin, por ai shprehet optimist se gjithçka do të kthehet shpejt në normalitet. Me të thënë drejtën, do dëshiroja të ishte ndryshe, por them që me kalimin e kësaj epidemie, them që do ta bëjmë një koncert tjetër me gjithë mysafirët e mi. Qëndrimi në shtëpi do të thotë një jetë më shumë. Dhe të gjithë tash, them, më ndalë kanë marrë të gjithë vesh, sepse duhet të qëndrojmë në shtëpi.